person të në ora zero kam një mik veçant, është Zoti Arsim Sinani, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, presidenti i qendrës për marrëdhënie ndërkombëtare dhe ballkanike në Republikën e Maqedonisë. Zoti Sinani, faleminderit që jeni për herë të parë në ora zero dhe që keni ardhur në Shqipëri. Ju faleminderit, është një kënaqësi e veçantë posaçërisht kur kthehesh në Shqipëri në një format tjetër. Unë kthehem në Shqipëri mbas më tepër se 15 vite nga koha kur isha student, dhe të them drejtën, po shoh ndryshime shumë të mëdha, përfshi dhe këto ndryshime që po i shoh televizionin tuaj dhe u përgëzoj për këtë punë që e bëni. Unë ju falenderoj, Zoti Sinani, do doja ta nisja për të kushtuar dhe pak çaste librit tuaj. Nuk vini vetëm si ekspert dhe si president i qendrës siç ju prezantova, por edhe si autor. Çfarë është dialog me dietarët dhe me pushtetarët? Dialog me dietarë dhe pushtetarë është një triptik politik ku janë përfshirë një pjesë të intervistave të cilët i kam bë gjatë kohës sa punoja si gazetar, kryesisht në Kosovë dhe në Maqedoni, dhe janë intervista nga personalitete si Javier Solana, si Zoti Gjemi Shia, James Pettifer, Janosh Bugajski, Noel Malko, me kështu me radhë pjese e parë, ndërsa pjese e dytë me personalitete shqiptare nga Zoti Ameti e deri të Zoti Hashim Thaçi Albin Kurti. Është një përmbledhje e disa gjëra për shkak se janë personalitete që kanë vendosur për fatet e shqiptarve, dhe unë mendojsha se studentëve të mi u duhen këto intervista për të pasen çfarë rrugë ka kalu Kosova për drejtë pavarësimit të saj. Më kanë nderuar për shkak se parathënien e ka shkruar historiani i njoftur James Pettifer, dhe i cili shpresoj që do të marrë pjesë edhe në promovimin të cilin do të organizojmë. Është një punë e vogël intelektuale të cilën dëshirojmë mos vdes, po të mbetet për opinionin shqiptar. Pra janë intervista të realizuara nga ju me këto persona. Po, të gjitha. Thot pak më parë që keni 15 vjet pa ardhur në Shqipëri që nga hera e fundit. Doja të dija, shqiptarët në 28 nëntor 1912, pra festuan 100 vjetorin, një vit jubilar, por edhe një datë jubilare, një datë e jashtëzakonshme, pam një bashkim shpirtëror të shqiptarëve, jo vetëm në kryeqytetin shqiptar në Tiranë, por edhe në Vlorë dhe kudo festuan bashkuar me rreth flamurit kombëtar. Mendoni se ky është shekulli i shqiptarëve, pra shekulli i dytë? Jo vetëm kaq, unë nuk mendoj se ky është shekulli i shqiptarëve. Në Ballkan po vendoset një rend i ri botëror, dhe në këtë rend të ri botëror shqiptarët po e marrin veten si faktor i rëndësishëm. Vetë ardhje 1 milion shqiptarëve, ndoshta edhe më tepër, në Shqipëri tregon se shqiptarët në shekullin e ri futen si popull i konsoliduar, dhe ne nuk futemi si një popull i vrami, përvujtur, i sakatuar me kështu me radhë. Dhe mesazhi i Vlorës është shumë i rëndësishëm. Dhe them se secili prej nesh ka pas emocione, pavarësisht se ka tendenca, kishte tendenca për të ta prish festën. Nuk mund ta prish askush një festë. Cilat ishin ato tendenca? Po, dalja e tortës në televizion, shpërndarjes në atë formë, do të thotë që dolin nga disa media, mua nuk më duke logjikshme për shkak se një popull i cili është 8 milion tani në Ballkan mund të ketë njerëz që janë turitur. Po fatmirësisht është mirë se edhe ai pati mundësi që të merr tort. Dikush e mori në mënyrë elegante, dikush në mënyrë jo elegante. Po unë them se kjo fest ishtë një fest e madhe, dhe unë e falemderoj shtetin shqiptar, i falemderoj edhe opozitën shqiptare që na dhurun një fest që ne për herë të parë pam një fotografi të lidershipit shqiptar bashkë. Nuk ka gëzim matë madhë, nuk mund të ketë gëzim matë madhë. Dhe them se jo vetëm kaq, nuk ka shekulli shqiptarve, por ne duhet punojmë më tepër për integrimet brenda shqiptare. Si, këtë nuk e di, këtë besoj që dhe të shtjellojmë gjatë intervistës. Ju përmendët rendin e ri botëror. Çfarë nën kuptoni me një rend të ri botëror në Ballkan? Në rendin e ri botëror në Ballkan unë nën kuptoj se balansin me serbëve dhe shqiptarëve duhet vendoset, dhe shqiptarët janë bërë një popull shumë i fuqishëm, të cilët fatmirësisht nuk sillen si serbët, të cilët i krijuan 100 vitet e fundit vetëm humbje Serbisë. Shqipëria po sillet si një shtet i përgjithshëm, si një shtet i cili po interesohet për shqiptarët pavarësisht se në çfarë shteti jetojnë. Unë e them publikisht, e kam thënë dhe do ta them. Unë atë dhe timin e kam Shqipërinë. Nuk kam atë dhe tjetër, pavarësisht se nga gjeografia unë vin nga Tetova, jetoj dhe veproj në Shkup. Atë dhe u im është Shqipëria. Dhe në këtë raport, shqiptarët janë ata të cilët mund të ballafaqohen në kuptimin figurativ tekstual me serbët. Dhe ne jemi ata të cilët i vendosim këto balanse të reja. Dhe kjo nuk do të thotë se ne duhet sillemi si serbët dhe të krijojmë atë atmosferë të cilët e krijuan me përgjakje. Ne duhet si popull
që jetojmë më tepër se 5 shtete këtu në Ballkan, të demonstrojmë në forma të ndryshme superioritetin tonë. Pse mos ta themi se ne jemi një popull i mirë, një popull i edukum, që i kemi rënë të mbar? Po, them se po, demonstrimi? Duke parë djemë si ti dhe vajzat e cilët pata rastin ti takojnë kongresin e rinis në Shkup, në Shkupë, unë them se ne kemi një rini të shkëlqyshme, vetëm duhet me këtë rini të punohat, tu jepet shansi këtyne njerëzve dhe këta ta bëjnë punën e vetë si duhet. Shqipëria nuk është e askujt, është e jona, dhe ne duhet të punojmë për Shqipërinë. Forma si do të punojmë, unë si njeri duhet të kry punën time, ti si njeri duhet të kry punën tënde dhe institucionet të shmohen dhe të respektohen. Dikush do të thotë, kjo është nostalgji. Unë them se nuk është nostalgji. Shqiptarët kanë nevoj një trajtim më institucional dhe unë si shqiptar kam dëshirë të jap kontributin në shtetin tim Shqipërisë, pavarësisht se nuk kam pasaport. Unë e konsideroj veten qytetar të përgjithshëm këtij shteti. Pasaporti është forma. Pasaporti është premtuar, do të flasim dhe për këtë, por doja të ndalesh edhe pak tek viti jubilar dhe tek data jubilare. Pra, u artikulua Bashkimi Kombëtar në këtë 100 vjetor i trojeve shqiptare. Deklaratat cilat më pas patëm reagime qoftë nga ana e kryeministrit dhe presidentit Maqedonisë, refuzuan ftesën për të ardhur në festime. Ministri i jashtëm i Greqisë të njëjtin gest, pastaj kemi parë deklarata nga Parlamenti Evropian që bënin thirrje që deklaratat nacionaliste nuk i shërbejnë për mirë. Ndërkohë kemi edhe një deklaratë të fundit të ambasadorit amerikan në Tiranë Alexander Arvizu. Atëherë ç'po ndodh? Duhet t'i dallojmë. Amerikanët i kemi miq, i respektojmë si miq, i falenderojmë për sugjerimet e tyre, i respektojmë sugjerimet e tyre, por në kokat e çdo shqiptari teza e bashkimit ekziston. Si do të vi ky bashkim, unë nuk e di, por ne do të bashkëpunojmë fort me njëri tjetrin. Ta dajmë në anën tjetër. Kryeministri i Maqedonas dhe kryetari i shtetit, unë mendoj se ishë një nonsens mos pjesmarje e tyre, për shkak se Zoti Gruevski është në koalicion me Zotin Ali Ahmeti, dhe Zoti Gruevski mvaret nga votat e Zoti Ali Ahmetit, a mbijeton, a nuk mbijeton ajo qeveri. Sa i përket Zotit Ivanov, i cili nuk mori pjesë, është një skandal modern i tipit diplomatik, për shkak se mos ta haroj Zoti Ivanov se është i zgjedhur edhe nga shqiptarët, dhe i përfaqëson edhe qytetarët shqiptar. Qytetarët shqiptar që jetojnë dhe veprojnë në Republikën e Maqedonisë e kanë festuar 100 vjetorin e shtetit shqiptar, si në Shkup me 25 nëntor, si me 28 nëntor në Vlorë, po edhe në qytete tjera. Dhe mosardhje e tij është e pakuptueshme. Nëse dikush në formë demokratike i ka hudhë me dy kokra vezë kryeministrin, kjo është një shprehje demokracisë. Dhe në këtë demokraci, qytetari nuk është pajtu dhe i ka hudhë dy vezë. Kjo nuk është arsyetim për mos të marë pjesë në 100 vjetorin. Dhe them se zoti Gruevski dhe zoti Ivanov duhet jenë matë përgjithshëm. Faktori shqiptar Maqedonia shumë i fuqishëm. Ata duhet mos të harojnë se shqiptarët janë që e mbajnë Maqedoninë në kampë. Dhe mos pjesmarja e tyre len një shenjë të keqe. Pse të friksohen ata nga shqiptarët? Shqipëria është shtet demokratik. I vetmi vend në Ballkan i cili Maqedonisë nuk i bën probleme është Shqipëria. Merreni raportet me Greqinë. Edhe tani e morën raportin negativ për shkak se nuk u pajtu Greqia. Merreni bullgarët. Bullgarët po paraqiten fuqishëm në skenë dhe janë nervos për shkak se politika e zotit Gruevski është shumë e afërt me Beogradin. Dhe Bullgaria normal që është nervoze. Merreni raportet e tyre me fqit tjerë, me shqiptarët, me Shqiprinë, çfarë probleme shka? Asnjë problem. Çfarë pengese i ka bo Shqipëria? Asnjë penges. Çfarë pengese i ka bo Republika e Kosovës? Asnjë penges. Të vetmit kufin Ballkan që janë rregullu janë kufit e Kosovës me Maqedoninë. Atëherë pse ky refuzim? Ka një metamorfoz brenda Maqedonasve të sotëm. Kjo metamorfoz, dështimet e tyre, ato zakonisht dëshirojnë t'i adresojnë të shqiptarët. Dhe kjo është e pandershme. Ne kemi dasht dhe dum që Maqedonisë t'i japim një kuptim si shtetë. Ky kuptim nuk mund t'i jepet në mono etnicitet. Nuk mund Maqedonia t'jetë vetëm shtetë i Maqedonve. Është edhe i shqiptarve. Këto raporte duhet të regulohen. Për shkak se regulimi i këtyre raporteve, Maqedonisë i garanton një ardhëmëri. Dhe pa regullimin e raporteve me shqiptare nuk ka sukses. Prandaj them se këto nervozat brendshme nacionale që i kanë, mundohen t'i manifestojnë të shqiptarat.
është një nivel i ulët i një kulture e cila nuk do të duhet përsëritej dhe ne shqiptarët Maqedoni e mbajmë Maqedoninë si shtet. Por ne nuk mund të pajtohemi që në këto festime ne të përjashtohemi. Ju i pa se ishin gjithë liderët e shqiptarëve të Maqedonisë aty. Nuk mangoi asnjëri prej atyre dhe kjo flet për një gest konsolidimi dhe flet se edhe shteti shqiptar i ka afru këto lider, i ka sjell aty. Mendoj se Maqedonasit duhet lirohen nga andrat e këqija. Ata shohin një andër vazhdimisht keqe. Cila është ajo andër? Andra e tyre se shqiptarët do ta shkatërrojnë Maqedoninë. Këtë andër ata e shohin vazhdimisht. Kjo andër u bën dëm atyre. Duhet ta shohin këtë andrën tjetër që e kanë me bulgarët, me grekët dhe me serbët, dhe të cilët kanë apetitet e tyre. Shqiptarët janë fakt real Maqedoni. Sot 25%, nesër mund të jenë 40%, po shqiptarët kanë arritur një marrëveshje. Është marrëveshje Ohrit e cila garanton Maqedoninë si shtet maqedonasve dhe shqiptarëve apo shqiptarëve dhe maqedonasve. Apo respektohet kjo marrëveshje? Varet nëse do të kisha qenë antari Bashkimit Demokratik për Integrim, do të thoja po, nëse do të kisha qenë antari Partisë Demokratike Shqiptare, do të kisha thënë jo. Po si eksperti marrëdhënieve ndërkombëtare, qytetari i rëndë, përgjegjshëm, po. Në marrëveshje Ohrit ecën. Nuk ecën aq sa dëshirojmë ne. Cilat janë pengesat? Pengesat janë se sekretariatit për implementimin e marrëveshjes Ohrit i ndalen fondet. Nuk ka fonde. Gjuha shqipe përdoret shumë pak. Ky sekretariat është ineficient në këto momente? Jo, nuk është ineficient. Ky sekretariat funksionon, po nuk funksionon ashtu ne si dëshirojmë. Shqiptarët kanë më tepër kërkesa se sa që maqedonasit mund t'u ofrojnë atyne. Kjo është arsyeja kryesore pse gjërat nuk funksionojnë. Dhe shifeni te buxheti. Shifeni vendbanimet shqiptare se si lehen djerina. Shqiptarët Maqedoninë nuk meritojnë të jetojnë keq. Dhe kuptoni ku është problemi, ne kur u shohim juve në Tiranë se jetoni mirë, edhe kur i shohim shqiptarët në Kosovë se jetojnë mirë. Pse edhe ne mos jetojmë mirë? Ne jemi pajtuar me ata njerëz që jetojmë, ta ndajmë ta shtetin, por jo në formën që ne të jemi qiraxhin në Maqedoni. Ne jemi qytetar të dorës parë dhe marrveshja e Ohrit kështu duhet kuptohet. Marrveshja e Ohrit i rregullon raportet mes shqiptarëve dhe maqedonasve. Dhe maqedonasit as që marrin guximin të vinë në aktivitetet për përvjetorët e marrëveshjes Ohrit. Po marrëveshja e Ohrit e shpëtoi Maqedoninë prej falimentimit. Maqedonia ku me dita do të ekzistonte sot ndërsa nuk ish faktori amerikan dhe evropian ti ulte me një tavolinë, ta nënshkruajshin atë marrëveshje. Tash ne duam kjo marrëveshje të realizohet. Hapat me të cilët hecën kjo marrëveshje janë të pakënaqshme. Unë i kuptoj problemet e zotit Ameti, i kuptoj edhe shqetësimet e zotit Façi, por nuk e kuptoj bashkëpunimi brenda shqiptar pse nuk ndodh. Merreni ligjin për branitellat apo për ish pjesëtarët e ushtrisë maqedonase. Ne moti e kemi thonë që pjesëtarët maqedonas u janë dha banesa, u janë dhënë tholla, u janë dhënë toka, u janë dhënë gjithçka fëmijët e tyre i kanë beneficionet ndërsa po ushtarëve të UÇK-s nga krau tjetër. Jo, ish pjesëtarët e ushtrisë çlirimtare kombëtare ignorohen. Ish pjesëtarët e ushtrisë çlirimtare kombëtare konsiderohen si armiq të Maqedonisë. Një pjesë e tyre janë edhe për burgje, për vepra të ndryshme të paqena penale. Dhe familjarët e shqiptarëve që i kanë humbë në vitin 2001 në luftën që u zhvilluan mes maqedonëve dhe shqiptarëve, fëmijët e tyre vuajnë për bukë. Unë meritoj se fëmijët e këtyre njerëzve nuk meritojnë të vuajnë për bukë. Ne kemi bërë marrëveshje me ta, dhe duhet ta respektojnë këtë marrëveshje. Dhe kushtetuta u ndryshu, ma nuk ka pengesa. Dhe shifeni kolegë i dashur, kur vjen puna për këtë ligj, maqedonasit merren vesh. Dhe thënë ne do ta votojmë që ti mbi votojnë shqiptarët në parlament, por mos haro se ka një ligj i Badinterit. Ish Badinteri ky që e kryoi kushtetutën e re të Maqedonisë për një shkas dhe ja vënduan emrin ligji i Badinterit që mos ta rinë ti mbi votojnë shqiptarët. Dhe shqiptarët mund thjesht ta bllokojnë, ashtu si e kanë bllokuar sot në parlament të Maqedonisë. Nuk kalon ai ligj. Nuk mund të kalojë ai ligj. Nuk mund të maqedonasit u japin të mira qytetarëve të vetë, ndërsa ne të pagujmë taksa në Maqedoninë përëndimore, që dikush t'i knaqë apetitet e veta. Ne do të luftojmë ashpër politikisht në këtë drejtim. Kur them ashpër... Flitet që problemi i shqiptarëve janë vetë shqiptarët në Maqedoninë. Jo, s'është e vërtet. Nuk është e vërtet? Dhe kur flasë shqiptarët, ndoshta u shpreha gabim, e kam për krerë dhe politikës dhe nuk e kam për qytetarët. Ajo që është evidente dhe do ta them sonte, e di se do të më kushtoj për shkak se Maqedonia është hapësirë e vogël dhe ta ndalin butonin mos të flasish. Ne kemi nevojë për një gjeneratë tre politike, gjeneratë e cilat
do t'jetë shume afert me Tiranën, do t'punoj afert me Tiranën zyrtare. Klasa e sot me politike në Macedoni ka një problem, problemi i figurave të vjetra. Ne kemi nevoj për figura treja. Të cilat janë larg Tiranës zyrtare dhe figurave që bëjnë politike në Tiranë? Jo, unë them se ka një ngushtim hapsire për persona të rritë të cilët kanë se çka thënë dhe kanë se çka të sjellin skenën politike, këto persona blokohen në mënyrë permanente që mos dalin skenën politike për ta përmirësu gjendjen e shqiptarve. Vazhdimisht 21 vjet qarkullojn figurat e njëjta politike. Ministra, deputet, drejtor, janë bot mërzitshëm. Një njeri ka një mandat 4 vjet, ky mandat maksimalisht mund të jetë 8 vjet. Në fund kalohet në diplomaci. Këto njerëz nuk i lëshojnë pozicionet nga të dy partitë politike. Nuk lejojnë që të vinë figura të reja politike, të cilat figura politike them me përgjithësi se do të ndryshojnë. Jo shumë intelektual të mirë, të cilët smeren me politikë. Thotë unë nuk merrem se unë nuk du të rej, nuk du të mashtroj. Dhe është kriju ky opinioni. Dy tabore janë të forta. Që është mirë që janë taboret forta, po lufta do të kishtë jenë shumë më e mirë nëse nxjerrim figura të reja. Shifni në Shqipëri, shifni në Kosovë, kemi figura të reja. Dalin vazhdimisht si në Partinë Demokratike, si në Partinë Socialiste, si në Partinë Demokratike në Kosovë, ashtu edhe në Lidhjen Demokratike apo në vetë vendosje e kështu me radhë. Maqedoni nuk janë shqiptarët të pengese vetë vetës. Në Maqedoni pengese shqiptarëve janë maqedonasit. Maqedonasit i pengojnë shqiptarët që të kenë rritën e tyre kombëtare. Dhe këtë rritë ata mundohen ta imponojnë edhe te partit tona politike dhe normal se aty në u konvenon që të ketë figura shqiptare sama dopta, që shqiptarët mos të kenë sukses. Dhe partit tona politike e pranojnë, nuk mund një Macedonas të vendosë se a do tjetë arsimi minister apo deputet apo drejtor. Për këtë duhet vendosë baza shqiptare, elektorati shqiptar, organizimi institucionali aty në partive politike, e jo përshtatshmëria ideopolitike, se kohë e komunizmit, miki dashur, ka kaluar. Cilat janë të drejtat që gëzojnë sot shqiptarët në Maqedoni? Tanim keni vënduar në pozicion të keq shqiptarët, nëse bëjmë një kronologji nga Maqedonia Jugoslave dhe Maqedonia post-Jugoslave, në Jugoslavinë kishim disa drejta. Kishim universitetet tona, kishim përdorimin e gjuhës shqipe dhe në vitet e 90-ta kur Maqedonia u shkatru, në fakt u shkatru Jugoslavia dhe Maqedonia u bë shtet i pavarur, shqiptarët i humbin këto drejta. Dhe tani ne mundohemi t'i kthejmë këto drejta. Shqiptarët në Maqedoni kanë një problem. Problemi është në ndarjen vertikale të pushtetit qendror. Maqedonasit nuk pranojnë asnjë pozicion kryesor. Nuk pranojnë të japin postin e kryeministrit, nuk pranojnë të japin postin e kryetarit shtetit, nuk pranojnë të japin postin e kryetarit parlamentit dhe disa ministri si ajo e brendshme apo siguria nacionale që konsiderohen vende ku shqiptarët nuk janë të përshtatshëm. Ka avancim këtë drejtim, po shqiptarët Maqedoni nuk janë të kënaqur nga ato gjërat të cilët i kanë dhe nga ajo që kanë arritur me marrëveshjen e Ohrit. Shqiptarët në Maqedoni të drejtat e tyre i kanë të sungume. Ne mund të themi se kanë drejtat e tyre, po lufta politike me palen Maqedonasë është një luftë shumë e vështirë. Dhe Zoti Ahmeti dhe Zoti Thaçi kanë probleme fundamentale. Pa një marrëveshje në mes leadershipit shqiptar, shqiptarët në Maqedoni nuk mund të kenë drejta. Dhe drejtat e tyre... Dhe kjo ishte pyetja që ju bëra pak më parë në fund. Unë nuk jam i kënaqur me drejtat që i kanë shqiptarët. Pse nuk jam i kënaqur? T'jem i qartë, nuk jam i kënaqur për shkak se ne edhe 11 vjetë në basë marveshje Sohrit, 21 vjetë pas krijimit Maqedonisë post-Jugoslave, shqiptarët Maqedonisë ndihen të lanë pasdore. Gjuha shqipe nuk përdoret në institucione. Institucionet shqiptare nuk financohen mjaftushëm nga shteti. Shqiptarët blokohen. Shqiptarët nuk kanë gjërat të cilat mund të gëzohen. Nëse ju mund të gëzojni Shqiponjës në Tiranë që e bëhet, ne nuk mund të gëzojmi se s'kemi ndonjë gëzim tillë. Ka individualisht si qyteti Shkupit ku ka një person si Zoti Mexhiti i cili ka bërë lëvizjen këtë drejtim, po kjo s'është e mjaftueshme, nuk kjo është e kënaqshme. Shqiptarët Maqedoni kanë nënshkru një marveshje në vitin 2001 dhe në këtë marveshje janë dakordu me Maqedonasit për ta regulu Maqedoninë si shtetë mes këtyne dy kombëve.
Kjo nuk respektohet sot dhe ne shohim vazhdimisht skenat dhunës Maqedoni, skenat vrasjeve, skenat arrestimeve dhe këto nuk janë skenat mira dhe këto nuk flasin për një perspektiv, po këto flasin për një dominim të Maqedonasve që dëshirojnë të bëjnë dhe i shqiptarve. Pra ndaj them shon shekulli i shqiptarit. Po për këto shfaqje nacionaliste, për këto skena dhune, cili është roli i Tiranës zyrtare? Jeni kënaqur me Tirana zyrtare, për dallim nga Tirana zyrtare para shumë vit, ka një politik shumë të balansuam, si pozita, ashtu edhe opozita. Tirana zyrtare tregojnë disa raste se është shumë e interesume për shqiptarët e Maqedonisë. Dhe mu nuk më vjen çudi kur e shoh shumë shpesh për shembull zonjën Topalle në Shkup duke pi kafe, apo zotin Berisha i cili ka qenë disa herë, mos të flasin për ministrat të cilët lëvizin vazhdimisht. Them se Tirana shumë e përgjithshme është ndaj shqiptarëve, po ashtu edhe opozita, dhe mbizon fakti që zoti Rama ka fillu të zbrese poshtë dhe t'i vizitoj shqiptarët, takohet t'u ajeb dorën shef se çka ndodhet me atje. Personalisht jam i kënaqur prej Tiranës zyrtare për shkak se mendoj se Tirana zyrtare po tregon një përgjithësi ndaj shqiptarëve dhe po e thot atë që realisht ne ndihemi pak sa sikur ta nashkaluar për dallim nga Kosova, sikur jemi në plan dytë dhe këto vizita e faktorizojnë, e qetësojnë shqiptarin në Maqedoni. Për shembull, deklarata e zotit Thaçi, Hashim Thaçi dhe zotit Berisha ishin deklarata që u përshëndetën në Maqedoni. Dikush do të thotë ishin deklarata nacionaliste, nuk është deklarat nacionaliste nëse një shqiptari ti i ofrojsh të ketë shtetësinë. Edhe unë duhet të kem shtetësinë e shtetit shqiptar, por kjo nuk do të thotë se do ndryshojnë kufit. Kjo do të thotë se Shqipëria po kryen një obligim moral ndaj shqiptarëve. Dhe në këtë drejtim ambasadori Jarben Çejku është një figurë e cila është shumë prezente. Çfarëdo padrejtësie që u bëhet shqiptarëve, zoti Çejku ka qenë aktivisht i inkuadruar dhe telefoni i tij vazhdimisht është i hapur, është në vend banimet shqiptare, punon me shqiptarët. Dhe them se Tirana zyrtare ka lëviz, ka avancuar në këtë drejtim dhe duhet përgëzohet. E qartë, a ndikon në stabilitetin e Ballkanit marrja e një pasaporte, pra në shtetësie nga shqiptarët dhe Maqedonisë, të Kosovës apo të Malit të Zi? Ai tash bëjmë një analizë. Para disa viteve zonja Fajon ishim këtu dhe festojshim hyrjen e Shqipërisë pa viza në Evropë. U çova dhe unë ja bëna një pyetje. I thash zonja Fajon, thash, ju thash padrejtësisht, thash kosovarët, thash shqiptarët e Kosovës i përjashtonin nga ky proces. Po ju po hapni një proces tjetër, procesin që shqiptarët do të kërkojnë në rrugë alternative dhe kjo është Tirana, prej ku ata do të pajisen me pasaporta. Unë nuk e shoh si një shprehje të nacionalizmit. Serbët e Kosovës i kanë pasaportat, bulgarët në Maqedoni i kanë, grekët i kanë Maqedoni. Pse shqiptarët? Ne jemi vendi i fundit në Ballkan që po ndërmarrim një hap tillë nëse ndjekim këtë logjikë. Po problemi është se fqinjet tonë gjithmonë kur Shqipëria merr ndonjë nisëm, shqetësohen. Nuk duhet shqetësohen. Ajo që quhet albanofobi apo? Po nuk është vetëm albanofobi, është frika nga shqiptarët për shkak se shqiptarët bashkon gjithmonë kanë dhënë maksimumin e vet. Dhe në këtë 100 vjetor ne hynëm shumë me një disponim të madh, me një faktorizim papam, unë nuk kam pa ashtu skena interesante të cilët ndodhen për 100 vjetor, ishin pamje të bukura, besoj që bota këto kuadra përveç tortës i ka marrë edhe kuadrat e bukura ku shihet uniteti kombëtar i shqiptarëve, ku shihet se shqiptarët janë vetëdisu, keni fotografinë e trive shqiptare, ajo flet se çfarë ardhmërie ne kemi. Unë personalisht do të aplikoj për pasaportë shqiptar, pavarësisht se a i pëlqen apo nuk i pëlqen dikujt, po ashtu do të doja ta pajisi komplet familjen time, me pasaport unë e konsideroj Shqipërinë atë dheun tim, po kjo nuk do të thotë se do të jem qytetar pasiv. Unë jam qytetar aktiv i Shqipërisë, po nuk kam pasaport, unë veproj në Shqipëri, kam projekte konkrete me institucione, me universitete dhe, por se kam formalisht nuk e kam pasaportën. Unë nuk e shoh se e rrezikon pasaporta dikënd. Unë se di pse evropianët shqetësohen kur këtë gjë edhe francezët e kanë bërë. E kanë bërë edhe britanikët. Ka bërë çdo popull i Evropës, populli i vet ja ka dhënë do të thotë pasaportën. Dhe këtu ne shohim se një proces të vonuar që e bën Shqipëria. Zoti Sinani, cili është koncepti juaj për bashkimin kombëtar? Nëse doni të them si analist, unë do të them si gjithë analistët e tjerë cilët thonë ne do të takohemi në Bruksel. Po kur të hypim në aeroplan, duhet të hypim prej dikun në aeroplan dhe më mirë do të kishte qenë të hypim prej aeroplanit Tiranës edhe të them bashkë në Bruksel. Procesi bashkimit kombëtar është një proces i pandalshëm.
mund të vriten edhe 500.000 njerëz, figurativisht themi. Është një proces i cili ka fillu, nuk mund të ndalet. Procesi i bashkimit shqiptarve kërkon kohë. Mas pari ne duhet bashkojmë në kokat tona, duhet kemi projekte konkrete, duhet punojmë njëri me tjetrin. Pastaj duhet një periudhë gjatë kohore, themi në kuptimin që e gjatë kohore që të adaptohemi. Ne nuk e njohim mirë njëri tjetrin, ne duhet të njohim njëri tjetrin mirë. Ne drejt bashkimit do të shkojmë, do shta jo ne si generat. Nëse nuk e njohim njëri tjetrin mirë, atëherë mos janë të nxituara këto deklarata? Ja. Nuk them se janë nxituara, janë dëvonuara këto deklarata. Nuk duhet nisim fillimisht nga njohja e njëri tjetrit, nuk duhet vazhdonim me doganat, nuk duhet vazhdonim me ekonominë e përbashkët, me universitetet e përbashkëta dhe të gjitha me radhët përfundonim tek deklaratat. Kjo deklaratë më tepër unë do ta kisha quajt nxit procese. Dikush do të thotë nxit procese nëse shojmë nga aspekti geostrategjik, dikujt i prishen planet e veta, kjo është diçka tjetër, aty nuk hyjmë, se unë i respektoj miq ton, po saqërisht fjalet e Amerikanve, i respektoj maksimalisht, por është një proces, se nëse unë e ti jemi familje, ti ke jetu në Tiranë, unë kom jetu në Shkup. Këtu ka një proces. Ne si mi pa 50 vjetë, ma kjo nuk do të thotë se ne s'dëshihemi, se s'do punojmë për njëri tjetërin. Që ti do të shkojë e proces, a është utopi ti dushtysh, unë them se nuk është utopi bashkimi kombëtar. Bashkimi kombëtar është një realitet që do të ndodhe. Kur do të ndodhe nuk e di se, nuk jam Nostradamusi, por them se është një proces që ti ekziston, deri se ekziston kokat e njerëzve, forma se si do të ndodhe nuk e di, por duhet ndodhe. Po, i rikthem dhe njerë situatës të Maqedonim. Cila është e vërteta e censusit, pra e regjistrimit popullësis atje? Po, nga jo që bisedohet në përkoluarët u pi kafe në bazdite, sigurisht. Shqiptarët kanë dalë mbi 35%. Ky është shqetësimi më i madh. Pala Maqedona se ka rramje drastike. Ka pa rramje drastike për shkak se ka njerëz që tani regjistrohen si bulgar, ka njerëz që regjistrohen si grek, ka njerëz që regjistrohen si serb. Dhe kjo është rramja e madhe. Dhe shqiptarët kanë një ngritje dhe tani nuk mund të fshihet ky numër. Regjistrimi u prishë për shkak se nuk arriheshin objektivat që dëshiron të t'i bëj pala Maqedonasë, ndërsa pala shqiptare nuk lëshon të pejnë këtë drejtim që të manipulohen. Se që nga 94-sha e deri tash vazhdimisht janë manipulu. Në cilin kuptim? Unë them se realisht asnjëherë në Maqedoni nuk kemi pas një regjistrim. Ajde, nëse duan Maqedonasit, themi fair, po marrim faktorin ndërkombëtar, të vi ose bëja me Odirin, të bëjmë një regjistrim si duhet, ta shohim se ku jemi. Ku jemi? Shqiptarët kanë ngritje të madhe, prandaj regjistrimi rrah. 30%. Nga ajo që shihet, nga të hyrat të cilët shqiptarët ja bëjnë buxhetit Maqedonisë, këto janë të larta, derisa këto hyrje janë të larta, atëherë është e palogjikshme që të jenë kaq popull i vogël, për shkak se Maqedonia Perëndimore e mban Maqedoninë Lindore. Maqedonia Perëndimore i ka bizneset, i ka e ka zhvillimin e madh dhe është një përparësi, për shkak se ne jemi detyruar të jetojmë në mërgim. Që mos të bëhemi vazdal ndaj Jugosllavës so, ose ndaj Maqedonasë, shqiptarët kanë shku kanë jetu jashtë. Dhe ai ka kriju pasuri, dhe ai nuk ka leju që të bije poshtë në kuptimin që të asimilohet. Çështje tjetër është manastiri, se ne e kemi haru, është një çështje që duhet ta bisedojmë dhe ta themi edhe nga Tirana, se manastiri është lënë një qytet i haruar nga politika shqiptare. Është një qytet ku ne nuk do të duheshte 5 kg boj ti hudhim atje, po në këtë 100 vjetor do të duheshte ta formsojmë për shkak se nga ka politika një shqiptare, keni fjalën në Tiranë, jo në Maqedoni. Kur them nga politika shqiptare, tham politika shqiptare edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë, edhe në Shkup. Muzeu i manastirit nuk është përgjithësi vetëm e jona. Ne kemi pas fatin e mirë që në territor të Maqedonisë sot me të bëhet kongresi i manastirit, por përgjithësi institucionale ka edhe Tirana, përgjithësi institucionale ka edhe Prishtina, për shkak se është alfabeti me cilin ne komunikojmë. Dhe nuk janë marrë vetëm vendime për alfabetin, aty janë marrë edhe disa vendime tjera të cilët pastaj kanë shku deri te shpallja e pavarësisë shtetit shqiptar. Si e parashikoni të ardhmen e shqiptarëve në Maqedoni, por edhe të ardhmen e vetë shtetit Maqedonas? Maqedonia ka vetëm një perspektivë, kjo është perspektiva që me shqiptarët të bashkunoj, dhe të bëhet një marveshje, jo si kjo e Ohrit, një marveshje historike, është një tezë vjetër të cilën e ka udhë ndjeri Zoti Gjaferi. Ju keni qenë bashkëpunëtori ngushti ti?
Unë kam qenë bashkëpunëtor i zotit Xhaferi nga viti 94 deri në përfundim të luftës Kosovës, kur edhe ma nuk e pash veten se jam dhe të thëtë për politikë në kuptimi se nuk pajtoheshe me disa proceset të cilat ndodhin. Ardhëmja e Macedonisë, Macedonia ka vetëm një tardhme me shqiptarët, Macedonia nuk ka tardhme pa shqiptarët. Këtë klasa politike Macedonase duhet ta kuptoj, nëse këtë nuk e kupton, Macedonia ka probleme serioze, për shkak se shqiptarët janë bërë një faktor shumë i rëndësishëm Macedoni, dhe shqiptarët ma nuk pranojnë të jenë qytetarë të rendit dytë, shqiptarët ma nuk pranojnë që dikush të amare të holla ti miele dhe ata të jenë qytetarë të rendit. Shqiptarët kërkojnë një jetë mirë, njëtë si shqiptarët në Tiranë, njëtë si shqiptarët në Prishtinë, dhe Macedonia ka shansë që në përmes shqiptarve si një faktor shumë i rëndësishëm që ti neutralizoj armicit me fqinjë tjerë se vetëm shqiptarët mund balafaqohen me këto popuj të cilët këto kanë probleme. Dhe nëse Macedonasit mendojnë se Macedonia mund të ekzistojë në formën e sotme, është e gabushme për shkak se kjo formë e centralizmit ku shqiptarët konsiderohen vetëm si mjetë për mjelje buxheti dhe nanën tjetër nuk marrin asgjë, kjo kësaj gjë mund t'i vijë një fund. Në cilin kuptim? Në kuptimin dëtriten paknacit e shqiptarve, në anën tjetër dëtriten edhe paknacit e Macedonasve, dhe ne edhim se Macedonia jeton i ka kambët e qelçta, dhe shumë shpejt mund të raportet me shqiptarë dhe Macedonasve. Dhe ekuilibrat janë të brishta mes... Janë të brishta për shkak se nuk ka guxim, as nga pala Macedonase, nga pala shqiptare ka guxim, po nga pala Macedonase nuk ka guxim që të thuhet ndigjoni, Macedonia ekziston, po ekziston është edhe shteti shqiptarëve. Këtë nuk ka guxim klasa politike Macedonase, për shkak se ata dëshirojnë pushtet të vinë në përmes votave të nacionalistëve. Dhe votat e nacionalistëve janë votat antishqiptare, me broritje antishqiptare, me djegjet flamurit shqiptar, me persekutim shqiptar, me arestim shqiptare. Shqiptarin ato e konsiderojnë material harxhues. Dhe ky nacionalizëm pastaj krijon raportet që janë. Macedonia përfundimisht do të ekzistojë si shtet me një marrëveshje me shqiptarët. Them se duhet vini gjenerate përgjeshme e cilat duhet t'i bëjë këtë ndryshim. Për ndryshe, Macedonia dhe të ketë probleme të vazhdushme dhe këto probleme, atëherë nuk dhe t'jenë shqiptarat ma fajtuar. Për shkak se ne vazhdimisht dëshirojmë Macedonisë t'i japim miku imi dashur kuptim. Por ne nuk mund t'i japim kuptim vetëm si shqiptar, nëse Macedonasit nuk janë dakord që ne t'ulemi bashkë edhe t'i pastrojmë ato gjërat të cilat na krijojnë keq kuptime dhe na krijojnë diferenca. Ne ndihemi keq. Nëse ne ndihemi keq, do të ulemi të shohim pse ndihemi keq. Dhe kuptim për t'i dhënë shtetit, kuptim mund t'i japim vetëm dy palë, një palë asesi nuk mund t'i jap. E qartë, po nga krau tjetër, Bashkimi Evropian, gjykoni se po sillet me dy standarde me shqiptarët në Ballkan, nuk po flas vetëm me shqiptarët në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoninë, Ballkan, kudo me shqiptarët. A ka një gjykim me dy standarde nga ana e Bashkimit Evropian, po të marrin parasysh rrugën e ndjekur nga shteti serb apo rrugën e ndjekur nga Maqedonia? Unë nuk e kuptoj në një aspekt. Bashkimi Evropian ka brenda një anije të lëkundur. Kemi 5 shtete që se njohin Kosovës dhe ato vazhdimisht lëbojnë për të dëmtu Kosovën. Është e pa logjikshme që Bashkimi Evropian sot ta fusë Serbinë në gjirin e vetë, në anën tjetër të izoloj Kosovën. Bashkimi Evropian nuk duhet të harojë se u çu tan bota edhe e sulmoj Serbinë për të ndalë gjenocidin dhe agresionin. Dhe një popull i cili shqiptar në Kosovë, i cili vazhdimisht e kërkon të prezencën e NATO-s dhe prezencën e Bashkimit Evropian. Dhe tash ky popull mënyrë pa drejt izolohet. Ne nuk meritojmë që të kemi një Kosovë të birë të zezë. Pse na ndëshkojnë? Cili është ndëshkimi? Shqipëria ka drejt, Maqedonia ka drejt, shqiptarët në Kosovë nuk kanë drejt. Unë mendoj se këto standarde dy fishta e dëmtojnë. Serbia u ndëshkohet. Për shkak se Serbia i bori gjithë këto luftra këto 100 vitet e fundit, po edhe 20 vitet e fundit. Dhe tash Serbisë i jepet statusi të jetë kandidat në Bashkimin Evropian. Krejt në rregull, i kuptojmë gjë strategjikisht, po kjo nuk do të thotë se ne duhet mbetemi të izoluar. Duhet edhe shqiptarët e Kosovës ta kenë drejtën e tyre. Si ne që i kemi. Pra ka qasje me dy standarde. Ka. Për të rikthyer tek pyetja. Përfundimisht ka. Ka për shkak se shqiptarët konsiderohen shumë pro-evropian edhe shqiptarët ndigjojnë. Shtu është kriju për shtypja, ndigjojnë shqiptarëve, çka të thujmë, bëjmë. Po kjo nuk është korekte, nuk është reale. Ne jemi evropian.
Ne dëshirojmë të jemi pjesë e Evropës, por kjo nuk do të thotë se ne duhet të na persekutojnë në kuptimin negativ të fjalës dhe gjithçka që thojnë ata ne duhet bëjmë. Ne duam të jemi pjesë e Evropës, se jemi pjesë e Evropës, por ne hymë me disa vlera. Ne nuk hymë me vlera me durt për gjakura në Evropë. Serbia po hymë me durt për gjakura. Ende nuk janë distancu krerët e Serbisë dhe genocidit që kanë bënë dhe popullit të Kosovës, dhe është e freskët kjo kujtes, dhe tash ky popull i cili donte të zhbëhet në kuptimin, sot ky popull izolohet dhe ky agresori futet në Bashkimin Evropian. Cili standard është kjo? Cilin standard e ka plotësu Serbia? Çfarë ka për parësi Serbia prej Kosovës? A thuj, gjë strategjikisht ndoshta duhet Serbia mrenda, por kjo s'do të thotë se kosovarët tash duhet, populli i Kosovës duhet ta pagojë. Është përkthelur nga Bashkimi Evropian? Po e përkthelur, unë nuk e di se pse ka brenda Bashkimit Evropian shtete të cilat e suportojnë Serbinë dhe janë ato 5 shtete të cilat nuk e njohin Kosovën. Është pa logjikshme. Tan bota është shu. Sot këto nuk e njohin Kosovën, për cilën strategji Spanja ka problemet e veta me minoritetet. Ne nuk kemi faj se Spanja ka problemet e veta me minoritetet. As rumunët se kanë nostalgjinë ndaj serbëve. Po edhe ne kemi një miqësi me rumunët. Rumunët do duhet ta kuptonin se shumë intelektual shqiptar i kanë dhënë jetë asaj Rumanie që është sot ata nuk e njohin Kosovën dhe ka një mentalitet brenda Bashkimit Evropian, mentalitet i cili shqiptarin don ta shet do të thotë ashtu si disa popull. Ne nuk kemi popull pa kuptim. As nuk kemi tuf njerëzish të cilët jetojmë në përmale dhe tani dëshirojmë të futemi në Bashkimin Evropian. Ne i kemi dhënë Bashkimit Evropian, i kemi dhënë kësaj Evrope gjithë shka që ka kemi mund, s'po hy në aspekte historike, shkak se dihet se qëfar kanë kontribu shqiptarët në këtë drejtin. Por nëse hiq kur gja, ne botës i kemi dhënë një figurë si Nën Tereza, që duhet të jetë simbol edhe për Bashkimin Evropian, se shqiptarët nuk meritojnë të mbeten dhe të thotë jashtë këtij procesi. Ka politika aty të mëdhaja për cilat unë s'dëshiroj të flasë shumë, për them se ne meritojmë si popull të jemi të integrum, për shkak se jemi ma evropianët në Balkan. Dhe fatkecia jonë ma e ma dhe me kujemi dashtën është se ne nuk e kemi afër Amerikën, se dështë të kishin qenë rrethanat edhe matë ndryshme në kuptimin pozitiv tonin, për shkak se edhe kjo që po ndodhë sot dhe të thotë është një insistimi Amerikanëve, që unë personalisht jam shumë mirë njohës, për shkak se ky insistim është që shqiptarët i afron drejt Evropës. Ka një mentalitet brenda Bashkimit Evropian që shqiptarin nuk don ta shef kështu si e pam këtë 100 vjetor. Unë falenderoj, kënaqësi që kishën në studio. Kënaqësi ishte edhe imi. Isha me zotin Arsim Sinan, një ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, njëkohësisht presidenti i Qendrës për Marrëdhënie Ndërkombëtare dhe Ballkanike në Republikën e Maqedonisë. Përfundon dhe sonte ora 0 në orën që ritransmetimi i këtij emisioni në orën 10 paradite. Bashk do të rishihemi nesër në mesnatë. Deri atëherë, mirupafshim.